E ndërsa sezoni turistik veror është në pikun e ti janë shtuar masat për sigurimin e rendit dhe qetësis publike në plajet e qarku të Durësit. Punonjës të policisë të Durësit ju është kërkuar të angazhohen gjatë gjithë këti sezoni duke rritur performancën për kushtimin dhe vigilencën për të parandaluar, evidentuar dhe goditur fenomene që cënojnë sigurin e pushuesve për t'i ardhur në ndihmë turistëve, vizitorve dhe qytetarve, në rast nevoje edhe për t'i ofruar qytetarve një shërbim sa më cilësor. Është kërkuar koordinimi i veprimeve me strukturave vendore dhe atyre kufitare, koordinimi i cili do të sjellë kontroll më të mirë të vijës bregdetare dhe rritje të parametrave të sigurisë për pushuesit. Për administratorët e subjekteve që ushtrojnë aktivitetin për gjatë vijës bregdetare apo në zonat urbane, është kërkuar që të respektojnë orarin e muzikës, të mos krijojnë shqetësime për pushuesit dhe banorët, sepse policia është vendosur në zbatimin e ligjit për të sekuestruar pajisje muzikore dhe për të proceduar shtetasit përgjegjës për prishjen e qetësisë publike. Policia e shtetit mësohet se ka marrë masat për rregullimin e trafikut, ndaj ju bën thirrje të gjithë përdoruesve të mjeteve që të zbatojnë kodin rrugor, sepse në të gjitha akset monitorohet me draga dhe makina inteligjente. Inspektime janë kryer dhe në portin e Durësit, ku numri i turistëve dhe i vizitorëve ka qenë i lartë që në fillim të këtij viti. Krimi njësisë së policisë detare ka ndikuar pozitivisht në rritjen e formës goditse të policisë kufitare dhe rritjen e parametrave të sigurisë për pushuesit. Gjatë kësaj periudhe janë ndërshkuar me masa administrative drejtuesit e 10 mjeteve lundruese, kryesisht mjete lundruese, për argëtim si që janë skaf apo gomone, për munges dokumentacioni si dhe janë blokuar 60 mjete të tila që janë konstatuar në palishmëri ose në cënim të perimetrit të sigurisë. Inspektimet kanë vijuar në plazhet e Durësit, kryesisht në plazhin e Madh, ku është bërë apel për mos zaptimin e hapësirave publike. Deri më tani janë evidentuar 21 raste të këtyre palishmërive dhe janë proceduar penalisht administratorët e subjekteve që kanë prishur qetësinë publike duke vënë muzikë të lartë apo kanë zënë hapësirat publike duke vënë çatra dhe shezlon. Inspektimet nga drejtuesit e lartë të policisë së shtetit në teren për zbatimin e masave për sezonin turistik mësohet se do të vijojnë gjatë gjithë vijës bregdetare edhe në zonat të tjera turistike të qarkut të Durësit.